20 vite me radhë, emri i tij ka qenë i lidhur pasgjithshmërisht me krimin, policinë dhe drejtësinë. Ndaj tij janë ngritur akuza nga më të rëndat. Në skedën e tij kriminale ka pothuajse gjithçka. Përballjen e parë me drejtësinë e ka nisur me akuzën e plagosjes, mëtej me falsifikim dokumentesh dhe shpërndarje droge. Gjithçka kulmoi në vitin 2004 kur u akuzua për pengmarrje dhe vitet e fundit akuzat u bën edhe më të rënda ndaj tij. U dyshua edhe për vrasje. Ky është Gjergj Cukali, i cili mbetet pa dyshim personi që nuk u largohet leht problemeve me drejtësinë. Vitet e fundit ai është shoqëruar, proceduar dhe arrestuar disa herë nga policia e Tiranës, madje edhe atëherë kur kishte dalë me leje nga burgu, ku vuante një dënim për pengmarrje. I konsideruar ndoshta jo rastësisht si i forti i myslymshyrit, Gjergj Cukali, sot 44 vjeç, ndodhet në qeli, në pritje të një vendimi të gjykatës së posaçme. SPAK ka kërkuar që ai të dënohet me 25 vjet burg për akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë dhe grup kriminal. Deri më sot, ai kishte arritur që zbuste edhe drejtësinë. Por kësaj herë duket se as problemi i tij shëndetësor, astma bronkiale, që i dha lirinë nga gjykata e lartë në vitin 2017, nuk do ta shpëtojë dot nga qelia. Përballjet e Gjergj Cukalit me forcat e rendit datojnë hershëm, madje edhe atëherë kur ai supozohej të ishte në burg. Si një ish i dënuar me 7 vite burg për plagosje dhe dy vepra të tjera penale, në vitin 2004 ai nisi një kalvar përballjesh me togat e zeza. Ndonse rëndësia e krimeve që ai akuzohej në fillim gjatë seancave gjyqësore sfumohej vazhdimisht. Këtë herë prokuroria e posaçme duket se ka seriozisht. Ai ndodhet në paraburgim prej 3 vitesh dhe mekanizmat ligjor e shëndetësor që kishte përdorur më parë nuk i kanë pirë ujë. Por cila është historia kriminale e të fortit të myslymshyrit dhe si i ka shpëtuar deri më sot përballjeve me drejtësinë? Në orën 2 pas mesnatë të datës 18 korrik 2004, një qytetar ka bërë kallëzim në policinë e Tiranës se është telefonuar nga një person i paidentifikuar, i cili ka deklaruar se i biri, Fation Demirlika, është marrë peng në rrugën myslymshyri. Denoncuesi shpjegonte në polici se autorët i kërkonin 100.000 euro në këmbim të lirisë së djalit të tij. Ngjarja kishte ndodhur 300 metra larg drejtorisë së policisë së Tiranës, pak pas mesnatë. I dëmtuari, 23 vjeçari Demirlika, ka qenë duke lëvizur në afërsitë e një karburanti kur një makinë ka ndalur para këmbëve të tij dhe 3 persona e kanë marrë me forcë duke e futur në mjet e janë larguar. E gjithë skena është parë nga punëtori i turnit të natës në karburant dhe nga një punonjës i shërbimit informativ. Fation Demirlika sapo ishte kthyer nga Gjermania dhe do të qëndronte në Tiranë vetëm për 2 javë. Policia tha në atë kohë se pengmarrësit dhe i dëmtuari kanë pasur miqësi me njëri tjetrin. Madje prokuroria për krimet e rënda që mori në dorë hetimin e ngjarjes në atë kohë kishte dyshime për aktivitetin e pengut dhe njohjes së tij me 3 pengmarrësit. Madje flitej edhe për një borxh të pakthyer që ishte marrë në Frankfurt të Gjermanisë, ku kishin qëndruar edhe autorët e ngjarjes. Ka patur lidhje shoqërore midis pengmarrësve dhe pengut Demirlika. Prokuroria e krimeve të rënda dhe policia gjyqësore po hetojnë pistat të tjera për të cilat sërish do të bëhen publik në kohën e dur. Gjatë fazës së parë të hetimeve që u kryen në atë kohë, pati dyshime edhe për vetë të dëmtuarit, i cili u shoqërua për 48 orë në komisariatin nr. 3, por më pas u la i lirë. Historia e pengmarrjes u mbyll brenda 24 orëve. Policia e Tiranës dhe forcat speciale RENEA arritën të lirojnë pengun dhe të arrestojnë njërin nga autorët e dyshuar, Ilir Kodumin, e të identifikojnë të tjerët. I sapo arrestuar i u fut në kurth nga policia duke u arrestuar në momentin që do të merrte paratë. Një person i kontrolluar tërësisht nga policia është nisur për të dorëzuar sasinë e parave të kërkuara nga pengmarrësit, shumën prej 100.000 eurosh, të cilët nëpërmjet telefonatave udhëzonin lëvizjen e tij. Pengmarrësit kanë kërkuar që dorëzimi i parave të bëhej pranë varrezave të Tufinës. Menjëherë, sapo njëri prej tyre konkretisht Ilir Kodumi i ishte afruar vendit ku ishin vendosur paratë, pranë një plake varri, forcat e policisë e kanë rrethuar duke e vënë në pranga. Në momentin e arrestimit, 21 vjeçari Ilir Kodumi mbante me vete një pistolet
dhe ka qëlluar në drejtim të policisë. Ndërkohë, më 22 korrik 2004, u arrit të arrestoheshin edhe dy autorë të tjerë të pengmarrjes. Gjergj Cukali dhe Ledjo Lito u ndaluan teksa fshiheshin në një banesë në fshatin Grabian të Lushnjës. Në orët e para të mëngjesit sotëm, në bazë të një plani operacional, të hartuar me shumë kujdes, duke patur parasysh dhe rrezikshmërinë që paraqisnin personat e lartë përmendur, forcat e Komisariatit Policisë nr. 3 të Tiranës dhe forcat e Komisariatit Policisë të Lushnjës kanë kryer operacionin në fshatin Grabian dhe rreth orës 06:00 u bë mundur t'i vënë në pranga personat e mësipërm të kërkuar. Në momentin e arrestimit janë gjetur dhe armët me të cilat është realizuar pengmarrja, dy pistoleta dhe një automatik, si dhe automjeti BMW që kishte shërbyer për të marrë me forcë 23 vjeçarin në rrugën Myslymshyri e për ta transportuar në periferi të Tiranës, ku është mbajtur peng për 24 orë. Përveç tre autorëve që u dyshuan si organizatorët kryesor të ngjarjes, në atë kohë u ndaluan edhe tre persona të tjerë që kishin dhënë ndihmë e kishin strehuar të dyshuarit. Gjatë hetimeve, ngjarja u lidh edhe me një plagosje të ndodhur një vit para pengmarrjes, ku ishte plagosur një nga autorët, konkretisht Ilir Kodumi. Ai ishte qelluar me pistolet nga dy vëllezërit Erion dhe Armando Capolari, të cilët kanë qenë shok të tij dhe të pengut. Pas arrestimit, Kodumi ka bërë një denoncim në polici, duke pretenduar se Fation Demirlika ka dashur vrasjen e tij. Sipas denoncimit, ai kishte paguar dy vëllezërit Erion dhe Armando Capolari që ta vrisnin në mënyrë që të mos paguante borxhin që i kishte. Në prokurori, Kodumi e ka argumentuar marrjen peng të Demirlikës si të vetmen mundësi që familja e tij të kthente borxhin që ai u kishte. Pas një procesi që zgjati më shumë se 2 vite, gjykata e krimeve të rënda shpalli vendimin duke dënuar me 86 vite burg në total, 6 të pandehurit e pengmarrjes. Gjergj Cukali dhe Ledjo Lito u dënuan me nga 14 vjet burg, Eduard Skuka dhe Florian Metalla me nga 13 vjet, Ilir Kodumin me 15 vjet dhe Durim Gurzi me 16 vjet e 18 muaj heqje lirie. Më 19 qershor të vitit 2008, kur Gjergj Cukali kishte marrë leje nga burgu pasi vuante dënimin për pengmarrjen e vitit 2004 të Fation Demirlikës, u kap duke lëvizur me një mjet luksoz që rezultonte i trafikuar. Policia e Tiranës tha në atë kohë se oficerët e antitrafiqeve sekuestruan automjetin Porsche Cayenne me targa të Kosovës. Ky automjet u bllokua në Tiranë sepse rezultonte i vjedhur jashtë Shqipërisë. Në momentin e bllokimit mjeti drejtohej nga shtetasi Gjergj Cukali. Ky incident i parapriu edhe disa ngjarjeve të tjera, për të cilat Cukali u bë protagonist pas përfundimit të dënimit. Në vitin 2011 u ndalua për një tentativë vrasje, por u la i lirë pasi ngjarjen e mori përsipër shoku i tij. Policia tha se ishte tentuar të vritej me armë zjarri shtetasi Gerhard Takaj, dhe për këtë ngjarje akuzohej Cukali, i cili edhe u shoqërua dhe u mbajt disa orë në komisariatin nr. 2. Në vitin 2015 ai u shoqërua sërish, por kësaj herë vetëm për disa orë. Të paktën në këtë përfundim arriti policia e Tiranës, kur vendosi ta liroj 8 orë pas shoqërimit, edhe pse poshtë sediljes ku ai ishte ulur si pasager në një automjet tip Porsche, u gjet një armë gjahu shotgun. Makina luksoze drejtohej nga një 45 vjeçar, të cilit njësia Shqiponja ishte vënë pas për ta arrestuar, pasi ishte personi në kërkim nga sektori antitrafiqeve për çështje droge. Në rrugën Myslymshyri, ku Cukali është ndaluar disa herë, policia i vuri prangat, edhe pse këtë radhë e mbajti vetëm për pak pasi u la i lirë. Gjergj Cukali u mbajti shoqëruar për verifikim, pasi arma e gjetur në makinë, përveç se nuk ishte e tij, ishte edhe me leje. Gjergj Cukali i rikthyer në vëmendjen e policisë së Tiranës në maj të vitit 2012, si autori kanosjes dhe plagosjes së një polici privat, u prangos më 19 gusht 2012 nga shërbimet e komisariatit nr. 2. Ai u arrestua teksa lëviste në këmbë pranë lulishtes 1 maj, përballë ish ekspozitës Shqipëria Sot në kryeqytet. Cukali nuk ka arritur t'i bëjë rezistencë forcave të policisë, edhe pse në brez mbante një pistolet Glock me 17 fishek që i është sekuestruar në momentin e arrestimit. Gjergj Cukali në atë kohë u arrestua si person në kërkim nga policia e Tiranës për një ngjarje të ndodhur në 5 maj të atij viti, në zonën e njohur si Tregu Elektrik. Shpend Kadiu, punonjës sigurie,
në një kompani të ruajtjes dhe sigurisë fizike, pati bërë kallëzim se në rrugën Mihail Grameno, pranë shkollës së baletit, është dhunuar fizikisht dhe është kërcënuar me armë për jetën nga dy persona të panjohur. Ai pati treguar për oficerët e policisë së komisariatit numër 1 se kërcënimi dhe dhunimi ndaj tij ka ardhur si pasojë një debati për një vend parkimi të parapaguar. Teksa bënte roje, tek polici privat ka ardhur një makinë luksoze duke parkuar pa të drejtë. Kështu që ai u ka kërkuar të largohen. Dy personat që ndodheshin në makinë kanë debatuar me të dhe më pas e kanë rrahur me grushte dhe shelma, duke kërcënuar me pistolet. Menjëherë pas ngjarjes, burime nga policia thanë se nga puna e bërë dhe deklarimet e marra, është arritur të bëhet identifikimi i autorëve të ngjarjes, të cilët janë Gjergji Cukali dhe Kataldo Lezhja. Rreth orës 16:30 të datës 11 korrik 2016, Gjergj Cukali u ndalua sërish në një lokal në zonën e Alidemit. Ai ishte në shoqërinë e dy miqve të tij, të cilët gjithashtu u shoqëruan për verifikime në policinë e Tiranës. Shoqërimi i Cukali dhe dy miqve të tij u krye nga njësia Shqiponjat për llogaritë antidrogës. Deri në orët e para të mëngjesit të datës 12 korrik, ende nuk ishte dalë një urdhër arresti ndaj Cukalit, pasi pritej dokumentimi i veprimtarisë së tij me prova materiale, edhe pse ai po mbahej në nënvëzhgim prej disa muajsh. Gjatorve që Gjergj Cukali mbaje i shoqëruar në polici, në terren vijonte operacioni që arrestoi edhe 6 persona të tjerë që bashkëpunonin me të. Në një konferencë për shtyp, drejtori i policisë së Tiranës në atë kohë, Ervin Hodaj, foli për detajet e operacionit që u kodua tangent, duke deklaruar se përmes veprimeve procedurale, duke përdorur edhe metoda speciale, ishte dokumentuar aktiviteti kriminal i shpërndarjes së lëndëve narkotike për këtë grup të përbërë nga 16 persona. Bëj fjalë për persona në Shqipëri e Kosovë që merreshin me shpërndarje të kokainës. Të arrestuarit e operacionit koduar Tangent janë shtetas nga qytete të Shqipërisë, por edhe nga Kosova. Ndërta, ka edhe dënuar më herët për vepra të rënda penale. Gjergj Cukali, 37 vjeç nga Tirana, i dënuar më parë për pengmarrje dhe mbajtje pa leje. Artur Tarja, 36 vjeç, nga Tirana, i dënuar më parë për shkelje të rregullave qarkullimit rrugor. Muarem Kalushi, 32 vjeç nga Tirana. Vjollca Gjoka, 46 vjeç nga Tirana. Çdo gram kokainë që shitej për llogaritë të grupit që drejtohej nga Gjergj Cukali, mbaje shënim për të dokumentuar sasinë e shitur në çdo muaj. Bilancin e shitjes së drogës e mbante pjestarja e vetme femër e grupit, Vjollca Gjoka, e cila po ashtu u arrestua gjatë operacionit të koduar Tangent. Gjatë kontrollit të ushtruar në shtëpinë e saj, policia gjeti edhe një fletore ku ajo shënonte çdo ditë dozat e kokainës që shiteshin, të cilat i mblidhen në fund të çdo muaji për t'ia dorëzuar Cukalit. Rezultoi që Gjoka ishte bashkëpunëtorja më e afërt e Cukalit dhe njeriu që ai besonte fitimet e këtij aktiviteti kriminal. Vetëm nga kyçja e fletores me shënime konstatohej se fitimi nga shitja e kokainës kapte vlerën e 50.000 eurove në muaj. Grupi kishte krijuar edhe klientë të rregullt, të cilët mund të merrnin sasi të ndryshme kokaine edhe pa para. Por në rast se shlyerja e parave nuk kryhej brenda muajit, ata duhej të linin një garanci tek Cukali derisa të bënin pagesën. Kryesisht si garanci, dorëzonin çelësat e makinave. Gjatë operacionit policia gjeti gati 15 çelësa makinash që ishin lënë peng për paratë e drogës. Ndërsa një sasi rreth 300 gram kokainë u gjetë fshehur në disa lodra pellushi. Kur u arrestua si drejtuesi një grupi që shpërndante kokainë në Tiranë, askush nuk e mendonte se Gjergj Cukali mund ta fitonte lirinë për një kohë aq të shkurtër, siç kishte ndodhur në rastet e mëparshme. Pasi provoi dy shkallët e gjyqësorit, duke kërkuar zëvendësimin e masës së sigurisë me pretendimin se ishte shumë sëmur, kërkesa iu pranua vetëm nga gjykata e lartë. Me 24 maj të vitit 2017, pa u mbushur ende një vit nga arrestimi, Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë vendosi zëvendësimin e masës arrest me burg, dhën nga shkalla e parë dhe apeli, duke e çuar në arrest shtëpie, me mbikëqyrje elektronike. Gjykata e lartë argumentonte se u vendos që Gjergj Cukali të qëndrojë në arrest shtëpie për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. Sipas vendimit, i fortë i myslimshyrit vuante nga astma bronkiale dhe kishte kriza të shpeshta.
Për këtë arsye, sipas gjykatës, Cukali nuk mund të mjekohej në institucionin e kujdesit të veçantë shëndetësor të të Burgosurve Tiranë. Qëndrimi në burg i vë jetën në rrezik, argumentonte gjykata. Nisur nga ky raport mjekësor, gjykata e lartë vendosi të rrëzojë dy masat e sigurisë: arrest me burg të gjykatës së shkallës së parë Tiranë dhe të apelit Tiranë, duke vendosur arrest shtëpie si mas më të përshtatshme, duke parë gjendjen e të pandehurit. Përveç të gjitha akuzave të mëparshme, ai u dyshua edhe për falsifikim. Për 12 vjet, ai kishte mbajtur identitetin e rrem, Ergi Hoxha, madje ishte i paisur me kartë identiteti e patent me këtë emër. E sërish, pa u bërë një vit nga koha kur la qelin, në 12 prill 2018, Cukali ra në pranga. Këtë herë, forcat operacionale të policisë së Tiranës e gjetën atë në një lokal pranish ekspozitës, në një kohë kur duhej të qëndronte në shtëpi. Një muaj pas arrestimit, gjykata e dënoi me 3 muaj burg, që me gjykim të shkurtuar i shkoi në 2 muaj e në përfundim gjykata urdhëroi lirimin, pasi masa e dënimit ishte ezauruar me kohën e paraburgimit. Ndërsa në dhjetor të vitit 2018, gjykata e apelit vendosi pezullimin e ekzekutimit të dënimit me burg dhe lënien e tij në lirim me kusht për 24 muaj. Gjykata e apelit arsyetonte se izolimi i të pandehurit nga shoqëria do të sillte një dëm shumë të madh në jetën e tij dhe të familjes së tij, dhe nuk do të ndihmonte as pak në arritjen e qëllimit të dënimit, edukimin dhe rehabilitimin e tij. Më 31 maj të vitit 2019, Gjergj Cukali u arrestua me bujë nga policia e Tiranës si dyshuar për vrasjen e ish policit Arben Bilali, ngjarje e ndodhur mes ditën e 30 janarit të vitit 2019, pranë shtëpisë së tij në Selit të Tiranës. Cukali u arrestua nga një grup i operacioneve speciale që po e mbante në vëzhgim prej disa ditësh, derisa ranë në gjurmët e tij, teksa po lëviste në këmbë në rrugicat e zonës, ku edhe u prangos. Burimet nga policia thanë në atë kohë se kishin siguruar prova shkencore që i implikonin Cukalin në vrasjen e ish policit Bilali. Bëj fjalë për ADN-n që u zbulua nga disa mbetje biologjike në makinën e sekuestruar ditën kur ndodhi vrasja e 50-vjeçarit Bilali. Pas ekzaminimeve ka rezultuar se bëj fjalë për profilin gjenetik të Cukalit. Megjithatë, burimet thanë në atë kohë se ndonse ishte provuar se Cukali dyshohet si ekzekutori i Arben Bilalit, po punohej për identifikimin e porositësve të krimit. Kjo, pasi kishte të dhëna se ai mund të ishte paguar për eliminimin e 50-vjeçarit, duke qenë se nuk është gjetur asnjë motiv tjetër që mund ta çonte atë drejt vrasjes. Kapet dhe ndalohet autori dyshuar i ngjarjes në pranga 40-vjeçarit dënuar më parë për disa vepra penale. Sektori i hetimit të krimeve ndaj jetës dhe pronës në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës në lidhje me ngjarjen e ndodhur në datë 30/2019, ku në rrugën Isuf Banka në Tiranë është vrarë me armë zjarri shtetasi Arben Bilali. Pas një pune të mirë organizuar është arritur të bëhet zbulimi dhe dokumentimi ligjor i kësaj ngjarje, ku është bërë kapja dhe ndalimi i autorit të dyshuar. I arrestuari është Gjergj Cukali, 40 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë, i dënuar më parë për veprat penale prodhim dhe shitje narkotikëve, armbajtje pa leje dhe rrëmbim personi. Para se të mbetej i vrarë në atentat, mes ditën e datës 30 janar 2019, Arben Bilali kishte qenë në shoqërinë e mikut të tij. Ai ka deklaruar se bashkë me Bilalin kanë shkuar për të dërguar makinën në servis, pasi kishte një defekt dhe në momentin që janë kthyer, ka ndodhur sulmi i menjëhershëm me armë. Në pamjet e fokusuara nga një kamera sigurie në vendin e ngjarjes, pas automjetit tip Golf 4, ku 50-vjeçari ishte si pasager, është një makinë tjetër tip Mercedes-Benz. Në një moment, shoku i Bilalit ka ndaluar makinën vetëm për pak sekonda. Në atë kohë, Arben Bilali ka zbritur dhe shfaqet duke kaluar mes dy makinave. Sipas pamjeve, viktima duket kur kalon para mjetit të atentatorëve, madje dhe shikon drejt tyre. Por sapo kalon rrugën dhe i afrohet trotuarit, makina e shokut të tij vijon rrugën drejt, ndërsa atentatorët i afrohen Bilalit dhe hapin zjarr drejt tij. Nga pamjet nuk duken autorët, madje as arma e krimit, pasi ata janë kujdesur që të mos ndalojnë dhe as të mos nxjerrin kokën jashtë. Mësohet se në drejtim të 50-vjeçarit ka qelluar njëri nga autorët, i cili nuk ka zbritur nga makina. Ai ka qenë i ulur në sediljen e pasme pas shoferit dhe pa nxjerr kokën në dritare, ka ulur xhamin dhe ka qelluar. Prova e vetme që mbante Gjergj Cukalin në burg për vrasjen e ish policit Arben Bilali
është rrëzuar nga gjykata e apelit Tiran, 3 muaj pasi ishte arrestuar. Ndërkohë, më 4 shtator të vitit 2019, po kjo gjykat vendosi të lehtësoj pozitat e Cukalit, duke lënë atë në masën e sigurisë detyrim paraqitje. Në vendimin e gjykatës argumentohet se materiali biologjik, përshtym, marrë në vitin 2018 nga oficerët e policisë gjyqësore, është marrë në kundërshtim me rregullat procedurale duke e bërë të papërdorshëm. Rrjedhimisht thuhet në vendim edhe krahasimi i bërë këtij materiali me atë të gjetur në një shishe plastike në makinën që kanë përdorur vrasësit e Bilalit, nuk mund të përdoret si provë. Ky vendim duket se ka qenë një mbrojtje e mirë për Gjergj Cukalin, i cili në kërkesën për ndryshimin e arrestit në burg ka kërkuar nga gjykata caktimin e masës detyrim për t'u paraqitur ose atë të garancisë pasurore. Treshja gjykuese e gjykatës së apelit Tiranë vendosi të pranojë kërkesën e Gjergj Cukalit për t'u hetuar në gjendje të lirë. Mungesa e provave të tjera përveç asaj të ADN-s ka bërë që gjykata të pranojë kërkesën e tij për shkak se provat janë të pamjaftueshme. Lirimi nga qelia i Cukalit ka qenë fitoria e tij e dytë me drejtësinë gjatë hetimeve për vrasjen e ish policit Arben Bilali. Në makinën e përdorur nga autorët u gjet një shishe uji, nga e cila është përfituar një material biologjik i cili me krahasimin e bërë me atë të Gjergj Cukalit ka dalë i përputhshëm. Por pavarësisht kësaj, shkelja e procedurës gjatë marrjes së materialit biologjik Cukalit e bën të papërdorshme këtë provë. Gjykata apelit të Tiranës vlerëson se rezultati i marrjes së kampionit biologjik të përshtymës të personit nën hetim Gjergj Cukali në datë 12/4/2018 është i papërdorshëm në kuptim të paragrafit 14 të nenit 201A të Kodit të Procedurës Penale dhe përrjedhoi për të njëjtin shkak ligjor. Është i papërdorshëm edhe akti ekspertimit krahasues të ADN-s numër 5539, datë 30/5/2019 të Institutit të Policisë Shkencore. Në lidhje me kërkesën e mbrojtjes për papërdorshmëri të kësaj prove, ka qenë edhe Prokuroria e Apelit. Sipas gjykatës, marrja e materialit biologjik mund të bëhet në çdo kohë dhe Prokuroria do të duhet ta bëjë sërish në respektim të ligjit. Gjykata apelit Tiranë çmon se akt objekti kërkimi është një veprim procedural që mund të kryhet në çdo kohë dhe organi procedimit penal duhet të marrë në respektim të plotë të procedurës së parashikuar në nenin 201.a të Kodit të Procedurës Penale, kampionin e përshtymës së personit nën hetim Gjergj Cukali me qëllim të përcaktimit të profilit të ADN-s. Pas këtij veprimi hetimor, rezultati përfituar duhet të nënshtrohet një ekspertimi të ri për të krahasuar me profilin gjenetik të përfituar nga shishja, marrë gjatë këqyrës së mjetit me targa AA757RU. Dy javë pas shpërthimit me eksploziv që gjymtoi një 35-vjeçar në Kamz më 24 shkurt të vitit 2021, policia e Tiranës ka mundur të zbardhë ngjarjen dhe të arrestoi 3 të dyshuarit si autor, porositësin dhe 2 personat që vendosën lëndën plasëse në makinë. Si pas policisë, bëhet fjalë për një atentat të mirëfillt me tritol, që kishte qëllim ekzekutimin e Altin Xhuxhës, i njohur së fundmi me emrin e ndryshuar John Mena. Zbardhja e kësaj ngjarje nxori sërish në skenë Gjergj Cukalin, i cili përfundoi në pranga si porositës i kësaj ngjarje. Ai kishte punësuar dy kushuri nga Zall Bastari, Enver dhe Ermond Yamaku, për të montuar minën në makinën e objektivit të tij. Konkretisht, më 9 shkurt 2021, në rrugën Silvio Berlusconi, në Kamz, ndodhi shpërthimi në makinë në momentin që Xhuxha shtypi Chelsin për të hapur automjetin. Duke qenë se ishte afër makinës në momentin e aktivizimit të bombës, ai mbeti i plagosur në të dy këmbët. Zbardhet ngjarja e ndodhur në Kamës me eksploziv, ku përpasoi mbeti i gjymtuar një shtetas. Finalizohet me sukses operacioni Sateliti nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Tiranë në bashkëpunim me forcat operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Kapen dhe vihen në prangë nga 3 shtetas si autor të dyshuar të ngjarjes. Fati ati që kishte shpëtuar 10 akuzave, madje dhe asaj të vrasjes, u vullos nga dëshmia e njërit prej personave që kishte porositur për të kryer vrasjen. Ky person u kthye në të penduar, pranoi të bashkëpunojë me drejtësinë dhe përveç se fundosi Gjergj Cukalin, zbuloi edhe shumë ngjarje të tjera. Madje nxori në sken edhe 18 baza armatimi që përdoreshin nga grupet kriminale. Më 1 prill të vitit 2021, drejtori i policisë së Tiranës në atë kohë, Rebani Jaupi, prezantoi rezultatet e operacionit të koduar kompleks.
finalizohet operacioni policor kompleks i zhvilluar nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Tiranë me mbështetjen e drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit. Zbulohen dhe goditen 18 baza që shërbenin për modifikimin, magazinimin dhe shitjen e armëve luftarake nga grupet kriminale që kryejnë krime kundër personit. Zbardhen 3 ngjarje kriminale me armë eksploziv të ndodhura më parë. Sekuestrohen arsenal armësh luftarake të lloje të ndryshme: snajper, antitank, kalashnikov, pistolet, silenciator, radio policie e ushtrie, optik termike për snajper, pjesë të ndryshme për modifikimin e armëve luftarake, e sasi municionës luftarake, 7 automjete, 2 prej tyre të blinduara. Vjen në pranga 5 persona dhe shpallen në kërkim 2 të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Me zbulimin dhe arrestimin e personave të dyshuar, policia tha se kishte arritur të zbardhte 3 ngjarje kriminale me armë eksploziv të ndodhura gjatë viteve të fundit në Tiranë. Në kuadër të këtij operacioni, nga shërbimet e policisë, pas vlerësimit të informacioneve të marra dhe hetimeve të kryera, u bë e mundur saktësimi, lokalizimi dhe goditja e 18 bazave që shërbenin për modifikimin, magazinimin dhe punizimin e armëve të grupeve kriminale në territorin e të gjithë vendit. Po gjatë operacionit u bë lokalizim dhe kapje 3 personave për të cilët SPAK ka lëshuar urdhën ndalimi dhe konkretisht Paris Prenga, Bledar Deda dhe Flor Abaz, si dhe u shpallë në kërkim shtetas Sokol Gjura, i cili është larguar jashtë vendit javën parë. Ndalimi këtyre shtetasve u bë për arsye se këta persona së bashku me 2 persona të tjerë të arrestuar parë, Edmond Jamaku dhe Enver Jamaku, dyshohet se janë autorë të ngjarjes ndodhur në datë 18 tetor 2019 në Tiranë, ku është tentuar të vritet me eksploziv me telekomand shtetasi AB. Shtetasi shpallur kërkim Sokol Gjura dyshohet se së bashku me 2 persona të tjerë të arrestuar parë, Edmond Jamaku dhe Enver Jamaku, janë autorë të sulmit me armë ndaj shtetasit PP. Ngjarja ndodhur në datë 10 shtator 2017 në rrugën Muhammed Deliu në Tiranë. Gjithashtu, këta persona dyshohet se janë autorë të vendosjes së lëndës eksplozive, granatës dhe armës së zjarrit, si dhe të një sasi e lëndë narkotike dyshuar si heroin në banesën e shtetasit S. Ngjarja ndodhur në datë 15 shtator 2017 në Tiranë. Të arrestuarit e këtij operacioni së bashku me Ermond dhe Enver Jamakun dyshohet se janë autorë të ngjarjes së ndodhur më datë 18 tetor 2019 në Tiranë, ku në një atentat me eksploziv që synonte eliminimin e Domart Konjarit, mbeti i plagosur kunati i tij. Domart Konjari është një ndër personat më të kërkuar nga policia që prej vitit 2016 dhe deri më sot nuk kemi dëgjuar për ndonjë operacion policor që ka si qëllim arrestimin e tij. Megjithatë, gjatë këtyre 9 viteve që ai ishte në kërkim, emri i tij ka dalë 2 herë në skenë. Një herë si i dyshuar për një atentat, e një herë tjetër si objektivi një atentati me eksploziv. Ndonë se policia nuk e di se ku ndodhet, të paktën nisur nga fakti që nuk e arreston, atentatorët din çdo gjë rreth tij. Din vendet që ai frekuenton, makinat me të cilat lëviz, ku e pi kafen dhe çdo gjë tjetër. Të paktën kështu rezulton nga dëshmia e të penduarit Enver Jamaku, i cili me rrëfimin e tij çon në pranga disa persona. Jamaku tregoi se si i kishin premtuar shuma të konsiderueshme parash në rast se do të ekzekutonte Domart Konjarin. Në tetor të vitit 2019, gjithçka ishte organizuar deri në perfeksion, duke u vendosur 2 mina me telekomand në makinë, por pati një ngatres. Në makinën e blinduar që shpërtheu, nuk ndodhej Konjari, por burri i motrës së tij, Artjom Byliku, i cili fatmirësisht i shpëtoi atentatit. Enver Jamaku, si person që ka pranuar të bashkëpunojë me drejtësinë, ka hedhur dritë mbi atentatin me eksploziv ndaj John Menes, më 9 shkurt të vitit 2021. Në lidhje me këtë ngjarje ndodhen në paraburgim Enver Jamaku me statusin e të penduarit, kushëriri i tij, Edmond Jamaku dhe Gjergj Cukali, që dyshohet të ketë porositur atentatin. Nga të dhënat hetimore ka rezultuar se mina nuk është vendosur poshtë automjetit, por në një kuti plastike pranë gomës së parë nga ana e shoferit, dhe kjo ka qenë arsyeja që John Mena i ka shpëtuar vdekjes. Në dëshminë e tij, Enver Jamaku pretendon që në dhjetor të vitit 2020, Gjergj Cukali i ka kërkuar dhe e ka porositur që për një shumë prej 30.000 euro, ai duhet të vinte në automjetin e John Menes minën me telekomand. Ai ka pranuar dhe ka kërkuar ndihmën e kushëririt të tij, Ermondit. Në momentin që ka ndodhur shpërthimi, Jamaku thot se Cukali e ka kërcënuar se nuk e ka çuar deri në fund punën dhe nuk i ka dhënë 30.000 euro, po 3.000. Enver Jamaku ka pranuar të bashkëpunojë me drejtësinë dhe të jap emrin e porositësit. Cukali
nuk konsiderohet si person që ka interes të drejtë për drejtë për vrasjen e John Menës, sepse nuk rezulton të ketë njohje të mëparshme apo shkak që ta vriste. Por prokuroria dhe policia ka dyshime se Cukali është paguar nga persona të tjerë për të eliminuar John Menën dhe më pas ka kontaktuar kushërin Tiamaku për të realizuar atentatin që dështoi. Prokuroria e posaçme kërkon dënimin me 25 vite burg për Gjergj Cukalin, të akuzuar për vrasje të mbetur në tentativë dhe grup kriminal. Për Enver dhe Ermond Jamakun, që bashkunuan me drejtsin për zbardhjen e disa ngjarjeve kriminale, u kërkua dënimi me 8 vite burg. Ndërsa për Blendi Dedën dhe Flora Bazin, 22 vite heqje lirie dhe për Paris Sprengën, 21 vite burg. Këta persona akuzohen për një sër veprash penale, nga grup kriminal, vrasje mbetur në tentativë, shkatrim prone me eksploziv dhe armbajtje pa leje lidhur me dy epizode. Vendosjen e tritolit në automjetin e shtetasit John Mena dhe vendosjen e tritolit në automjetin e kunatit të Domart Konjarit, shtetasit Artjom Byliku. E duket se ky mund tjetë edhe fundi i të fortit të Myslim Shyrit, fund që erdi nga një i penduar, që me sa duket, Gjergj Cukali nuk e kishte logaritur. Pasi ka djegur të gjitha kartat e ti, si atë shëndetsore, si atë procedurale, apo dhe atë të afateve, mbase, a i tashmë po mendon për ndonjë kartë të fundit. Por me qëndrimin e ti në qeli për 3 vjetë, raposht teoria e gjykatës lartë që nëzori nga qelia në vitin 2017, me pretendimin se qëndrimi në burg i vë jetën në rrezik, ndërsa gjykata e apelit në vitin 2018, kur e liroj me kusht, arsyetonte se izolimi Gjergj Cukalit nga shoqëria do të sillte një dëm shumë të madhë në jetën e ti dhe të familjes së ti. Madje nuk do të ndihmonte as pak në arritjen e qëllimit të dënimit, edukimin dhe rehabilitimin e tij. Nëse është arritur qëllimi i edukimit dhe i rehabilitimit këtë herë, askush nuk e thot dot me siguri. Por për prokurorinë e posaçme, do të duhen 25 vjet burg për të kompensuar në një farë mënyrë dëmin që Gjergj Cukali u ka shkaktuar personave të tjerë. I forti i Myslim Shyrit arriti të zbusë drejtsinë në dy raste duke triumfuar. Por betejën e tretë tashmë e ka me gjykatën e posaçme. Spak ka folur. Tani radhën e ka gjykata.